O dal në televizion një reklamë prezervativa, ai më kqyri mu shtrem. S'ta bëjshin ose pra se vlo, kështu me durë që ka me të një bova, edhe e dëshëm, e dëshëm si ku kur për lere që la këtë. Qysh e keni vrejt që të shpis janë nervoz? Je hi mrena, nona u konë tjetër dhomë, baba u konë tjetër dhomë, edhe kur i ke këqyrë, gjithë buzë të qunë e naltë. Që kjo shumë e vërtet. Edhe kur i ke dhonë, babi ose nana, fal. Fal, fal, po. Me, me gjysë, me gjysë shpirti, fal, çka po don? A kur e kanë kryer vetën tani, me më pajtu atë çka, fal djali jam, çao. Fal, çka u bo? Çka deshte ma herët se diçka? E, mirë, po, po më pëlqen që e paske majt men. Kur isha unë mrena në dhomë, kur e qisha nona hotllordio në dorë, baba shujke, disha që janë nervoz. Ma, të hollu se nona në dorë, baba të mos fol. Mm, baba, baba i meqëm ka konë, po të kallzoj. Pas ka kun kun pas qenë. Baba shujke, nona hotllordio në dorë, ja pa ke fal, fal. Normal, ja po s'ki çka me fol aty, apo kupton. Nuk ki as hesap, se të bëhet fatura Një drekë i gjysmë. Faleminderit shumë, të përshëndes tung tung ciao ciao. E kalofshi mirë. Edhe edhe ti daha ma mirë se na. Po miku jam, unë për vete gjenerata juve, s'ta bëjshin ose pra se vlo, kështu me durë që ka me të një bova, edhe e dëshëm, e dëshëm si kukur për lere që la këtë. E s'me shajna bëjshin, ju nisa po kështu kuku edhe Sikur duart kur na kur i rresin për para profesorat me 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 ngushtu gishta me po. A di çfarë bësh? Kam me të myt krejt me duri. E di se çka kam na zet. E mirë, mirë me pas. Mirë me pas vllazën e motra në shtëpi se bilet kam paralajmëru pak, a din? Nuk të ka ardhur gabimshëm. E vërtet, e vërtet. Faleminderit njëri. Respekt. Hajde inshallah. Ciao. Kur i ka telefonata, edhe thojke ose vllau ose nana thojke o ma mirë mos hajde në shtëpi. Ma mirë mos hajde në shtëpi, knej s'ki qare pa shku. Veç për të zezën tonë vjen në shtëpi. Haj me dete, haj, tani qysh me shku, të në rrugën të menu. Tani veç, tri javë në tri parë pantoll. Po, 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 ose, ose, unë ja, di qysh ja bëjsha në këto situata. Veç sa të më vesh në shtëpi, u vonojsha, u vonojsha, u vonojsha. Uh, thojsha ishalla vjen ai mysafir, bile se nërsi mysafirve atin. Po ma e keqja është që uh, Të shpisë ma ishin men, apo kupton? A ti ku ishte baba në gjumë, digitronin në gjyk. E të preke tash, e të ndroje kanalin. Faleminderit shumë njerëz, përshëndes, kujdes. Qysh e ke vrejt? Kur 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 po marr shpi, nana të ushqimi fshi të të i mshu sa më shumë s'ka po. Po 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 po. Tan. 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 Edhe ba, edhe baba që aty të kqyr televizor të mos janë për kurrgjë. Kishe kishe s'pjanin. Po po kishe s'pjanin, se fajet ai ka. Hajde babush. Si shi keshët. Për shë... gjithmonë ka pas faj. Zilbehara, e ti? Jo, jo. A. Vllavi tima. Seriozisht e kam? Jo, po çfarë ti? E çu ke emrin ti? Po. Unë jam ai që e di po ta them që ishte. Po, që po, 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 pedi, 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 pedi. Rustemi jam unë. Po, Rustaj unë që qotë herë të flemë po. E, çka i vetë. Përshëndes. E, kom vrejt në babën që s'më ka qef kur e do një reklamë me prezervativa më kqyri shtrem. Je dalë në reklamë me prezervativa? Jo, o dalë në televizion një reklamë prezervativa, ai më kqyri mu shtrem. Lujta, të të kqyrë ty të me qe. Toli, Toli jam, Toli. Pedi Toli, po, pedi, pedi. Mo të s'pas ke thirr Toli. Po valla, jo dhe shumë e ma lidhen ka herë. Pa qa. Po valla, drim ka ndodhë, s'rajem shoki. Jo, jo, unë të besoj ty veç që qa me bo, mos e bo të njëjtën me fëmijën tënd tash. Aj, zot. Për nona ta bë, thirre babin se e më zonë. Që fol me babën tënd. Edhe të kanë sill sikur na me kon top. Baba thojke që fol me nanën, nana që me babën, e pse s'po folni ju dy me njëri tjetrin me vendos cili m'ka ma evlad? Se tani me bo me fol ata dy me vete. Nuk ban se a din prishet tripi i idhnimit tani, po, është e vërtetë. Fiks, fiks. E tani jem thirre jo në thirre e kone. Jo që ti mu më don ma shumë. Përshëndes njëri, ciao. Hajde, ciao.